Drejtoria e bujqësisë në qarkun Shkodër do t'i kushtojë këtë vit një vëmendje më të madhe cilësisë së qumshtit. Drejtori i kësaj drejtorie Mustaf Kraja bën me dije se rrisia është së qumshti, që do shkojë në Baxhë do ketë kontrolle dy herë në muaj nga AKU. Sipas Krajës nuk do mundet fermeri që të transportojë qumësht nga ferma ti në Baxhë pa ende certifikuara dhe të kontrolluara. Pra nuk do mundet fermeri të transportojë qumësht nga ferma ti në Baxhë pa ende certifikuara. Pra do jenë ende certifikuara. Kontrollume. Me këtë rast duhet theksoj që qumshtit do të vazhdojnë më mbështet 100 lek litër për qumshti në drejtim të Baxhëve me faturat e mure etj. Por e reja kësaj, e reja do të jetë se do të ketë një kontroll dy herë në muaj nga AKU-ja për cilësinë e qumshtit. Pra qumshtit që do shkojnë në Baxhë që do ta dorëzojnë fermeri do të kontrollohet dy herë në muaj. Dhe do të ketë një certifikat garancie që ai qumsht është cilësor. Se më përpara bëhet analizën vetë baqeri, kurse tashi autoriteti që do jeti besueshëm për analizën e qumshtit do jetë AKU-ja. Kraja shton se janë rritur masat dhe do ketë mbështetje të kafshëve. Janë rritur masat mbështetëse në drejtim të rritjes sigurisë ushqimore. Për herë të parë do mbështeten për shembull tregjet e kafshëve. Nuk janë mbështetur përpara tregjet e kafshëve gjalla deri në 5 milion lek. Pra ka disa risi që godasin në drejtim që mbështeten drejtim të rritjes produkteve që kanë vlerë eksporti, drejtim të tokave që janë pazana, që janë djerë, po të mjellen toka që janë djerë mbi 5 hektar, do të mbështetet nga 500.000 lek për çdo hektar të mjellë. 2018 pritet një vit ndryshe për bujqësinë në qarkun Shkodër, ku mbështetja pritet më e madhe për fermerët.